i bën surprizë, por Samiu lë studion e emisionit të dashurisë. Ditën e djeshme, Efi ka vendosur t'i bëjë një surprizë Samiut. Ajo ka bërë një video mesazh ku shprehet: "E di që nuk e prisje. Natyra ime ftohtë dhe në dukje e pashpirt, siç më konsiderojnë disa, nuk të jep përshtypjen se do të surprizoj një djalë, por me ty është ndryshe." Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Në momentet më të ashpra ti ke qenë aty për mua, je lapsi që ke vizatuar buzëqeshje në fytyrën time, kur të tjerët kanë vizatuar zhgënjim. Jam e lumtur që të kam njohur, faleminderit që më lë të gëzoj praninë tënde, që më she, më flet aq ëmbël. Faleminderit që ke bërë çdo gjë për mua. Afrohu tani të të jap një përqafim. Ndërsa Samiu është emocionuar, ai ka lënë studion duke shkaktuar një konfuzitet. Sapo u shkthyer pas publicitetit, ka treguar se nuk ndihej mirë nga gjendja shëndetësore dhe kishte përjetuar emocione mjaft të forta.